Duke u udhëtuar me makinën e ti, me Vlan Shaba të regon se është lërguar nga qyteti Tiranës dhe nga Shqipëria, për më tepër, a i të regon gjithashtu se jetë e ti në këtë periud të kohë, ka marrë një ndryshim tjetër 360 gradë, madje këtë e ka të reguar edhe me anë të një video të publikuar në profilin din Instagram, ku duket se është duke vozitur makinën dhe për më tepër, fjallët që a i publikon duket se kanë të bëjnë me... Për të ndjekur të gjitha videot që ne publikojmë, ju lutem subscribe. Nëse vërtet i pëlqeni, like dhe mund të shprehni mendimin tuaj në koment. Kohën që është duke kaluar në këtë moment është periudha më e bukur e vitit, por jo për me Vlanin, pasi ai është në një gjendje jo të mirë emocionale për të kaluar bukur festat e fundvitit.